distancuar të Zotit Meta, shohim që janë qytetarët ata cilët janë në vijën e parë dhe përleshin. Ka marrë flak, tema e kryeministria, pak a shumë i njëta pamje që ne kemi parë në 2011, pjesën e 21 janarit, i ndjekim pa komentë. Sokol, ajë se jam këte. Ajde shpirti, ku po përjeti mua petë me politit, balë për balë me terën e kryeministrisë. Kolegen Daniela Maloku, për të kuptuar më shumë se çfarë është duke ndodhur në këto momente, kemi parë edhe disa shtyrje me policinë e shtetit nga ana protestuesve, më pas e ndodhur edhe Molotov, dhe gjithçka është mbyllur atje, vjen përsëri protesta e opozitës. Daniela, linja për ty, çfarë është duke ndodhur në këto momente? Arbër, të përshëndes, u ndodhem më shumë pranë ekipit drejtues Partisë Demokratike, të cilët që në krye të herës në fakt ju bashkuan aksionit për, po themi, përplasjen e parë me kordonin e policisë, teksa ende vijojnë që të hidhen Molotov në drejtim të godinës kryeministrisë, aty ku në fakt në të momente, si kurse mund të ndjekim edhe nga pamjet, i është vënë flaka një tjetër pema, dhe po përpiqe të shuhet nga forcat zjarfikse. Ndërkohë, drejtuesit e Partisë Demokratike, pasi kanë bërë disa ndalesa duhet theksuar, kanë ende një skenar të paqartë se ku do të shkojnë pas
qëndrimit përpara godinës së kryeministrisë. Në këto momente po vijon që qëndrojnë përpara godinës së kryeministrisë aty ku po ndjekin nga afër hedhjen e molotovëve. Duhet theksuar se në krye të aksionit është zoti Noka Bardhi, Luciano Boçi, Albana Vokshi, të cilët prafton nga afër aksionin e opozitës në aksionin protestuesve në drejtim të godinës së kryeministrisë, ashtu sikurse e theksova më herët ka patur një sër molotovësh të hedhur në drejtim të godinës së kryeministrisë, ndërsa ka patur edhe një përplasje në këtë moment Daniela. Po mund vijosh edhe pak. Në këtë moment nuk po hidhet më molotov apo po themi kapsol në drejtim të godinës së kryeministrisë, ka një shëndrim të tyre të heshtur, ashtu sikurse kanë paralajmëruar pa fjali me arbër. Duket kjo strategjia e opozitës vetëm për aksion mes tyre, pra paktën deri në këtë moment kjo është synimi i tyre për të patur vetëm aksion dhe për të mos patur fjalime, ndërsa nuk dihet nëse do të kenë edhe një tjetër strategji të tyre për të po themi të zhvendosur diku tjetër, pra për të mos qëndruar vetëm përpara godinës së kryeministrisë, po mbase për të zhvendosur nëpër institucione të tjera apo pse jo për të ndjekur atë marshimin tradicional që bën Partia Demokratike edhe në institucione si Bashkia apo Kuvendi. Është e paqartë. Pra sikurse e kemi theksuar që në krye të Herës nuk ka një strategji, një itinerar të bërë publik nga opozita për vijimin e aksionit në protest ditën e sotme. Ka një firje të protestuesve në këto momente. Do rilidhemi përsëri bashkë. Po. Do kemi mundësi të rilidhemi përsëri bashkë, qëndrojmë në linjë. Kam ndërkohë në studio kolegun Denis Minga nga Repolitics. Denis, mi jep komentin tënd të parë, duke si një film që kemi parë edhe në protestat e kaluara. Po, pak a shumë janë edhe shifrat janë të njëjta, mund të them që ndoshta mund të jenë kësa radhe pak më tepër se sa nga protestat e fundit, ndoshta për shkak edhe të pranisë së kreut të Partisë Lirisë në mbështetësve të tij, por nuk është një shifër që të letë kuptosh se këtu kemi një frym të madhe opozitare, një urrejtje kaq të madhe ndaj qeverisë, dhe që mund ta përmbys pikërisht ose të imponojë një qeveri teknike. Unë po shifja pamjet, ndoshta organizatorët do të jenë më të kujdesshëm për të evituar ai moment për shembull i flagadanëve apo i kapsollave përpara këmbëve të punonjësve të policisë, ishte shumë i shumtuar dhe shumë i rrezikshëm. Kështu që ja kjo pikpamje mund të hedhësh molotov tek godina, tek muret, nuk është se ka diçka të rëndë për të thënë, por tek këmbët e punonjësve të policisë është shumë e rrezikshme, pasi mund t'i dëmtojë punonjësit e policisë, dhe nga kjo pikpamje kësaj radhe vetëm ky element ndryshon nga protestat e kaluara, por do të shohim se si do të vijojë. Unë po i shifja edhe pamjet me dronë që ne i paraqitëm, pak a shumë jemi në të njëjtat shifra me protestat e kaluara, ndoshta pak më shumë, por edhe njëherë theksoj, nuk është një numër që të krijoni den se këtu është një regjim i mirëfillt dhe populli opozitar ka dalë gjithë në rrugë. Ndërkohë, duhet lidhemi përsëri me kolegen Daniela Maloku, e kam në këto momente. Daniela, përsëri linja për ty, çfarë po ndodh, ku po drejtohet edhe grupi i deputetëve dhe mbështesit e PD-s? Atëherë, në këto momente, pasi kanë qëndruar për disa minuta në godinën e kryeministrisë, grupi deputetëve të Partisë Demokratike po bën, po themi, një itinerar tjetër. Tashmë po zhvendoset në përgjatë bulevardit, por në drejtimin nga kryeministria, në drejtim të sheshit Skënderbej. Nuk e di nëse do të ketë një ndalesë të tyre mbase përpara godinës së ministrisë së brendshme, pra do të mbetet për të parë nga vendimi që ka zgjedhur Noka, pasi nuk ka një itinerar të qartë të protestës, por do të ndjekim zotin Noka, ku po lëndrituese që i kanë bërë thirrje edhe protestuesve që t'i ndjekin nga pas, pra do të mbetet për të parë se ku do të përqendrohet tani zoti Noka, pra opozita në
po themi pikën e radhës që ku i fundit do të ketë për të shëndruar dhe mbase edhe për të patur një akt simbolik edhe të hedhjes molotovove, si kurse ndodhe në godinën para kryeministrisë. Ajo, po themi, shenja e Zotit Noka është që protestuesit t'i ndjekin në marshimin e tyre, pra t'i ndjekin nga pas në këtë marshim, dhe do të mbetet për të parë se ku do të ndalojnë tashmë, pas godinën së kryeministrisë, kush do t'jetë pika, cila do t'jetë pika ku do të ndalen deputetët demokrat, ku pola drejtuese e partisë demokratike, që në fakt duhet theksuar arbër, që është gjithsesi, po themi, një marshim që po bëhet bashk me deputetët dhe pjesën drejtuese vetëm të partisë demokratike. Nuk kanë në krap, po themi, Zotin Beta apo ala të tjerë. Është vetëm partia demokratike ajo që po vhesh këtë aksion sot,